neve kove të unit jemi pa shumë pak, për arsye se like është shumë edhe unë krat tjetër. Edhe konga pari pak ti para kon, cilin e falenderoj përzemërsisht deri në fund karrierës është Flori Mumajezi për kongën që boni për herë të parë, një kongë që unë e gjeta veten më një herë në treg, ishte Lambo. Kjo është një prej kongëve që ka thyr çdo tabu atëherë. Edhe kjo ka një prej kongëve që unë për herë të parë në jetën time ndjeva veten me publikun. Edhe kur e mbaj mend kur e kom nxjerr atë kongë, një kongë i ftuar me një koncert në Shesht në qytetin e studentit të na, edhe kur nuk e harroj këtë skenë. Jam shkuë, kom parë se më kom punu dy kongë të mia kur ka dalë kjo kongë për herë të parë në jetë një reper i sapo ardhur në skenë me taknu me 5000 veta kongën për mendsh. Masi kam marrë koncerti, kom shku më një herë në studio, kurse harroj kon Flori, Andy Gram edhe disa të tjerë, edhe i kom përqaf. Edhe Flori ka kesh madje ditën që kuptoj apo më kupton. Edhe kjo është konga e parë, domethënë edhe jam mirënjohës sepse mendoj që mos mirënjohja është virtyti më e keq që mund të më pasi njëri. Edhe unë jam shumë mirënjohës Florit. E di që ndoshta ajo bomba ja ty e përmend sa herë ftite për këtë kongë, unë jam mirënjohës dhe ja dedikoj atij impaktin tim të parë të kongës Lambo dhe ai më ka bërë djalin më të lumtur kur kisha nevojë shumë me kongën e lumtur. Respekt. Kujtitet për Florin, domethënë edhe unë kam një respekt veçantë për to, edhe po deshta me të pyet në atë mënyrën mos çata bashkëpunimet mos është njëri me Florin. Jo, jo. Stresi? Jo, jo, nuk është. Neve kove të unit jemi pa shumë pak, për arsye se like është shumë edhe unë krat tjetër. Në çfarë do lloj orari, në çfarë do lloj sekonde që ne i cingrojmë njëri tjetrin telefon ne shihemi. Okej, vetëm po pra se dhona me pasni bashkëpunim me Florin. Shpresoj. Dihet. Pa tjetër. Kemi lënë te Bigu na. Te Bigu. E kemi lënë kongën që kemi me po, e vërtet, remix. Ndryshe. Shumë e vërtet. Respekt për Florin shumë. Respekt. Me që je gat në këtë pjesë të muzikës, në këtë trekt muzikës, sa mendon që ka evolu tash kohëve të fundit muzika? Tash jena on top na. Shqiptarët nuk me Ballkan një herë i lajm Ballkanin, i shpërlojm, i lajm. Ja, s'ka krahasim. Muzika shqiptare ka arrit nivelet europiane, të themi drejtën. Flas për neve që jetojmë këtu, sepse ne kemi shumë artista botëror që janë të lindur jashtë shtetit, më pa përmendur që janë on top. Po të thirri Dua Lipa, dojat. Dëgjo, na mujmë... Thuj jo. Na mujmë uknaqë, uknaqë të në ditën. Por është një këngëtar që ne ka bukrenuar gjithë shqiptarët, kudo që janë anën banë botës. Mu më ka thirri Dua Lipa, po s'kom pranu. Piki, është fyë të tua, të jetin mas mirë, të... Po së jom të të besu, e. Ja. Qërë, qërë tash, për me jakëthi... Për me jakëthi burqin, Dua Lipa si kum shkon duhet, i kënojmë dosën problemin të goni, ja, bashkë edhe. Po, pashtë tani, lojnë. Po, ne kom i kënu stresin duarë së munit. Kisë me zotit. Jena marrë veshën në tavolin të familjes edhe dalë kënoj aty edhe në regull jenë. Fikë se unë aty e kom... E ashtë ofër dosma. Qërë, unë i kom 37 vjetë dhe dhe moshën 20 me ndoj me konë qështu që shëmë. Tani, bendoj që mosha 20 është mosha më ideale. Po, me ndonë tisë, unë i martu shumë i stres. Po, a? Po. Unë e menis të një, jë martu. Kjo kryu? Po. Po këthemi prap të muzika, se kjo është pjesë e jona. Sa është fështirë me shkru një tekst për rap?